Një atmosferë ndryshe ka ardhur nga spitali COVID-2, Shefqet Ndroqi, paraditen e kësaj të mërkure. Ansambli Këngëve dhe Valleve popullore mbajti një koncert në shenjë falenderimi për mjekët e infermierët, por edhe për pacientët, për t'i dhënë pak shpresë në betejën e tyre të vështirë me koronavirusin. Më akoma jam i emocionuar, thënë vërtetën, sepse gjithkujt mund t'i ndodhi që të jetë këtu dhe e mendon tamam si për veten e tij. Një falënderim shumë të madh për të gjithë mjekët, për gjithë bluzat e bardha, cilët kujdesen dhe janë në një front kaq vështirë sa nuk bëhet, por edhe për gjithë pacientët që juroj që të qërohen sa më shpejt dhe të rikthehen normalitetit. Bluzat e bardha dhe disa prej të shtruarve shijuan për disa çaste muzikën nga ballkonet e dhomave të spitalit. Uroj që kjo muzikë të ketë deportuar thellë në shpirtrat e gjithë njerëzve, veçanërisht pacientëve tan, dhe të shtojë më shumë kurajon dhe fuqin për të përballuar këtë situatë shumë të vështirë për gjithë ne. Koncerti që u mbajt me vetë iniciativën e Ansamblit të Këngëve dhe Valleve vjen vetëm një ditë pasi në vend u shënua numri më i lartë i viktimave të pandemisë me 19 humbje jete. Aktualisht, spitalet COVID-1 dhe 2 janë të mbushura plot me pacientë, të cilët po marrin trajtim të specializuar kundër COVID-19.